Drejtori i reparti zjarfikës Shkodër Agim Ponari ka reaguar për rastin e zjarrit në një banesë në fshatin Zogoj të Shkodrës, ku humbi jetën 52-vjeçari Jakup Qotaj. Në një prononcim për mediat, Ponari mohon që ndërhyrja është vonuar me 40 minuta, teksa thotë se operacioni për shuar në flakëve ka qenë i vështirë dhe njoftimi është dhënë me vonesë. Sipas tij, viktima ka ndërruar jetë nga asfiksia përpara se njoftoi zjarfiksja, ndërsa janë angazhuar 6000 zjarfikse për këtë ngjarje. Rruga është i çik nga Shiroka deri në Zogaj, dihet nga gjithë si është rruga, por nuk është se automjetet kanë vonuar 40 minuta nga njoftimi që na ka ardhur. Çdo gjë është verifikueshme me celular, me libra, ja ku shënohet në moment që bie telefoni shënon punojësi i sallës operative. Terreni ishte shumë i vështirë atje, automjetet s'kishin nga të kthehen për arsye sepse edhe parkingu aty në fshatin në qendrën e Zogaj është hapësirë shumë e vogël dhe kishte makina private parkuar aty. Kemi gjetë mundësinë, kemi hyrë nga një rrugë e re që ishte hap për të nërtuar një rinërtuar një qendër ujësielësi që ishte depo ujësielësi. Nga ajo rrugë kemi hyrë, cila është ndërtuar për kamionçina si rregull, ishte ngushtë. Kemi marrë ato kthesa me 2-3 herë automjeti i zjarfikës me 8 tonë ujë ndo. Kemi hyrë sipër atje, kemi shtret tuba rreth 100 metër tuba për merat e banesa. Kur kemi shkuar, kur kanë vajt grupi por aty, çatia ka qenë në rrugë mbrëmë. Çfarë do të thotë? Që personi kur nusja e ndjerit ka dalë me çunin, dhe ka kërku ndihmë, kati i dytë ka qenë gjithë i përfshirë në plak. Personi i ndjerë ka qenë i vdekur, sepse me aqë sa kemi ne një njohuri, ajo është asfiksuar nga tymi një herë, dhe se nëse do të kishte jetuar zjarri, nëse do të kishte qenë ndjeni e i gjau, do kishte dalë para, se të zbret, dalin këta në katë parë. Kanë i dy që janë shkarku, kanë ardhjen dy tjera, pra janë 6-7 mjetë që kanë marrë pjesë në zjarë dhe janë verifikueshme në çdo gjë. As kanë gojë për ujë, as për tuba, as për thjesht, ka qenë vonesa te për koha shumë që është njoftuar shumë me vonesë zjarri, sepse nuk është diktuese, edhe ora e tillë, gjithë në gjumë. Sipas Ponarit, dyshohet se zjarri ka ardhur si shkak të ndonjë cingare që mund t'i ketë rënë viktimës në divan.